me përgjegjësi se jemi futur në një proces dhe me shumë përgjegjësi po tentojmë të largohemi me përgjegjësi zonja kryetare. Vetmi problem që un shikoj në këtë tryes është që nga krahu i majorancës kemi një leksik për disa prej kolegëve cila nuk shkon në këtë tavolinë, pra nuk mund të flasim dhe ta nisim ne i kemi votat, ju po doni le të bëheni pjesë. Dhe kjo besoj që këtu mbaron, në fakt këtu duhet jetë mbyllja, nuk duhet jetë fillimi, ndaj të gjithëve që të shikoni mënyrën se si qaseni në këtë tryes. Pastaj pjesa tjetër do ju ftoja të gjithëve, të paktën kolegët cilët kanë eksperiencë më të madhe, ti kthehemi historikut të këtij parlamenti. Dhe ta kuptojmë që nuk është thjesht çështje datash, nuk është thjesht çështje burokratike. Besoj nëse do ishte kështu, mund ta kishit vendosur që në fillim, edhe mund t'i bëni 3 seancat në një ditë. Kemi pasur dhe raste që kemi bërë dhe 4 seanca në një ditë kur është zgjedhur presidenti i Republikës. Nuk besoj se është ky rasti. Në të gjitha rastet e tjera ky parlament ka patur negociata për ditë dhe ditë të tëra, ditë dhe net, ku mblidheshin njerëzit më të rëndësishëm, edhe kryeministrat, edhe kryetar opozite, dhe debatohej dhe diskutohej dhe flitej edhe për kritere, edhe për persona. Besoj se deri tani ne themi që në kritere besoj që duhet jetë njëri politik, por edhe kjo vlen për të diskutuar, ndërkohë, ju ktheheni dhe thoni ju kërkuat një javë kohë që të flisni me grupin. Nuk është vetëm çështje që të fliten me grupet parlamentare me njerëzit, me deputetët e tjerë. Është çështja që duhet të nisi një proces në cilin të dyja palët të kërkojnë që të gjejnë konsensusin, me qëllim që të mos ketë një president si zgjidhje e krizës parlamentare, po të jetë një president sipas kushtetutës. E detyron kushtetuta, nuk është dëshirë e njërës palë apo e palës tjetër. Ndaj, sa më shpejt, besoj unë për te i faktit të datave, cilat ne e dim shumë mirë që i kemi parë dhe herë tjera, janë zavruar dhe brënda një ditë e seancat kur duhet që të zgjedhin presidentin e Republikës, nuk është çështje datash, nuk është çështje burokratike, është çështja e zgjedhjes së kreut të shtetit dhe të mos i devolvojmë pozicionet. E kemi parë që i bëjmë qesharak dhe tentohet që të bëjnë qesharak shumë herë. Nuk është ky rasti. Është rasti që të zgjedhim një person i cili është garant i kushtetutës, i cili është përfaqësues i unitetit popullit, i cili do duhet të ketë me do e mos edhe mbështetjen e pakicës parlamentare. Ndaj hyni në një proces dhe mos jepni fjalën e fundit të parën. Nuk ka asnjë kuptim, jemi boll me arrogancën e njerëzve të cilët janë pushtet mbajtës, hymë në një proces dhe pastaj data është gjëja më e thjesht për të zgjidhur mes nesh. E kemi zgjidhur 10 herë, 100 herë, nuk është kjo çështja. Hajde të vendosim se si do kemi mundësi të zgjedhim një person i cili është mbi palët dhe jep garantin edhe për pakicën edhe për shumicën parlamentare. Faleminderit. Po zotë Gjek Marka, ju lutem. Jemi konçi.